6 muaj pas ekzekutimit të biznesmenit Rakip Roli në Sanxhak të Kurbinit, Prokuroria ka mbyllur hetimin dhe dërguar për gjykim dosjen penale me të pandehur dy persona. Ata janë Leli ka në rolin e ekzekutorit dhe Klajdi Xhexhaj si bashkëpunëtor në këtë krim. Gjithashtu organi I akuzës ka vendosur të pushojë hetimet për veprën penale mosgallëzim krimi dhe për krajë autorit të krimit ndaj babait të Lejlikës, Skënder Likës dhe minorenit David Gega, të cilët të proceduan pas ngjarjes. Nga veprimet hetimore të kryera përgjatë këtyre muajve, prokuroria ka dalë në konkluzionin se dy personat nuk kanë lidhje me ngjarjen, ndërsa autori I vrasjes së Rakip Rolit, Lejlika, ka pranuar se ka qelluar ndaj bashkëtarit të tij më 10 dhjetor të vitit 2021 në fshatin Sanxhak të Kurbinit, duke deklaruar se krimin e ka kryer në shenjë hakmarrje, pasi biznesmeni së bashku me dy djemt dhe shokët e tyre në muajin korrik 2021 e kishin rrahur me sende të forta në qendër të fshatit dhe kishte përfunduar në spital. Për të kryer krimin, ai ka bashkëpunuar me shtetasin Klajdi Xhexhaj, I cili ka qenë në rolin e shoferit të autorit, ku u faktua dhe nga analizimi I pamjeve filmike të kamerave të sigurisë, ku në automjetin tip Benz të përdorur në ngjarje duken dy persona, ndërsa sipas dëshmisë së vet Lejlikës dhe banorëve të zonës, pas kryerjes së krimit Lika ka shkuar në vendin ku ishte dhënuar me tet korrik 2021 nga Rakip Roli dhe dy djemtë e tij, duke qelluar me bërshëri automatiku në ajër dhe ulëritur me zëtë lartë se kishte marrë hakun. Pas ngjarjes, autorët arritën të largohen dhe u prangosën dy ditë më vonë në një banesë të një miku të tyre në fushmilot të Kurbinit.